Përgjegjësia e aksidentit në Patos Marinës është e Bankers Petroleum. Dëmshpërblimet duhen paguar 1-1 dhe sipas praktikave ndërkombëtare. Deklarata e prerë është e kryeministrit Edi Rama, i cili theksoi se kompania do t'i nënshtrohet një auditi ndërkombëtar. Përgjegjësia është 100% e kompanisë dhe kompania duhet dëmshpërblej 100% të gjithë dëmtuarit. Dhe duhet ta bëj këtë një orë më parë, sepse pavarësisht se si mund t'i dukemi ne njërit apo disave që nuk flasin shqip, në vendin tonë ne jemi po kaq ndërkombëtar sa ndërkombëtarët dhe jo vetëm meritojmë, por do të sigurojmë që çdo lloj ndërkombëtari, sado i pasur të jetë, nëse bën biznes në Shqipëri, mos guxojë të trajtojë asnjë shqiptar sikur të jetë një qenie e dorës dytë. Do të kërkojmë një audit të specializuar ndërkombëtar dhe bazuar tek auditi ndërkombëtar, ne do të marrim rezultatin e të gjitha problematikave që ka kompania. Kreu qeverisë tha se për çdo problematikë të mundshme që do të rezultojë nga auditi, kompania do të vihet para përgjegjësive, bazuar në standardet ndërkombëtare. Njësoj siç vihet për para përgjegjësisë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Kanada, në Francë, Gjermani apo kudo qoftë. Ne nuk jemi Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk jemi Kanada, nuk jemi Francë, nuk jemi Gjermani, ne jemi Shqipëria. Dhe nuk kemi luksin që të mbyllim syt apo që të mbasim qoftë edhe 1 litër naft nga kjo pasuri që nuk na e kanë dhënë të huajt dhe nuk mund na e marrin të huajt dhe na e zhvasin si t'ju teket atyre. Kjo histori do mbaroj. Kryeministri bëri me dije se do të nisin ndryshime në sektorin e naftënxjerrjes. Çdo kontratë e re, tha shefi ekzekutivit, do të bëhet me kompani të mëdha dhe të njohura ndërkombëtarisht. Nuk do ketë më kompani fantazm, as kompani që vinë në Shqipëri dhe gjejnë kushërinë e dur për të shpuar ku të munden, por në qeverinë tonë çdo kontratë e re, jo vetëm do të jetë standarde ndërkombëtare, por do të bëhet vetëm me emra të mëdhenj dhe të panjollosur botërisht. Kush bën biznes, ta marrë atë që i takon, po asnjë qindar më shumë se sa ajo që i takon, sepse ajo qindar ka më shumë i takon shqiptarëve. Shefi ekzekutivit paralajmëroi nisjen e një operacioni kontrolli në çdo pikë shitjeje e karburantit në vend. Rama tha se kompanitë duhet të plotësojnë të gjitha standardet për cilësinë e karburantit, në të kundër do të ndëshkohen. Deklarata e kreu qeverisë bëri gjatë aktivitetit të bilancit të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, gjatë të cilit u evidentuan rritjet e arkëtimeve.